Si çdo vit, tashmë e kthyer në një traditë, panajiri i librit vjen me një temë ndryshe, e ardhmja e librit digital në Shqipëri. Në këtë kontekst, ky panajir sipas shoqatës së botuesve shqiptar do të ketë zhvillime ndryshe nga vitet e mëparshme. Një prej tyre është dhe projekti për leximin nëpërmjet telefonit dhe përdorimit të teknologjive të reja të leximit. Panajiri i librit është ngjarja më e madhe kulturore në pasqyrimin e veprimtarisë librore, ku do të paraqiten botimet më të mira të hedhura në qarkullim. Në harkun kohor të një viti, nëntor 2014, nëntor 2015. Ky panajir do të bashkojë të gjithë njerëzit që merren me letra shqipe, autorët, botuesit, lexuesit, përkthyesit, përfaqësuesit e shtypit dhe të medias. Në panajirin e 18 librit do të marrin pjesë rreth 100 shtëpi botuese vendase e të huaja, institucione të arsimit të lartë dhe organizata të tjera që punojnë me librin. Nuk do të ndryshoj dhe tradita për të diskutuar për artin dhe kulturën në panele të veçantë që do t'i ofrohen publikut. Për të gjithë ata që duan librin dhe e vlerësojnë atë në zhvillimin e ideve, studimeve dhe emancipimit të tyre, do të kenë mundësi që ta ndjekin panajirin nga data e sotme deri më 15 nëntor në Pallatin e Kongreseve. Vitin e kaluar në panajirin e librit pati shumë botues nga Kosova, por nuk di mende të reja të këtij viti. A do të ketë ulje të çmimeve të librave? Do të dominojnë botimet e politikanëve apo të shkrimtarëve? Cilët janë shkrimtarët e rinj që i shtojnë lexuesit shqiptar dhe cilat do të jenë botimet e reja?